Flasim në këtë qasë për këngëtarin Enca Hagjia, i cila pritet të publikoj edhe hitin e saj më të ri. Këngëtarja njohur më në fund ka dhënë një datë për projektin e ri muzikor, Rakia, titullohet kënga e re e saj, e cila do të vijë e shoqëruar edhe me videoklip, ku këngëtarin do ta shohim në skena të nxehta. Me anë të rrjeteve sociale, Enca bëri të ditur se kënga e titulluar Rakia do të publikohet më 26 qershor, ndërsa thotë se ajo datë do të jetë edhe më e nxehta e verës. Projekti në fjalë ka kohë që është paralajmëruar nga Enca Hagjia, duke treguar se në videoklipin e saj do të jetë edhe ish-konkurrenti për puthen Beart Rexhepi. Madje kujtojmë që për të dy është folur edhe për një lidhje të mundshme. Përndryshe, Nashta është kënga e fundit e Enca Hagjis e publikuar në kanalin e saj në YouTube.